Kjo është për qytetarët tan. Korani ka një nga standardet më të larta në botë. Dhe vërteta është që pas problemeve që kanë patur në vitet e pas luftës me demokracinë, janë një demokraci. Kanë arritur në mënyrë evolutive të vendosen si një demokraci. Dhe për çantën Christian Dior të First Lady-t u krijuë ajo që s'kishtë ndodhë kur. Po po tjetë për çantën, ju garantoj se çantat e ministreve, për të mështonë pasaj ca drejtoreshave, janë tre herë më të kushtueshme, të paktën tre herë, se çanta e First Lady të Koresë Jugut. Ndaj dhe zonja dhe zotëri deputet duhet fotografohen sa më shumë të gjitha objektet se unë e kam theksuar, që aty hynë si një salon mode dhe jo si në parlament, çka unë ndjej veten jo mirë. Po edhe ju gazetar juftoj në mbrojtjet e interesit publik të fotografoni sa më shumë çantat e tyre. Faleminderit shumë. Faleminderit. Tani jo, Arslan Dogjani do jap një informacion shumë të rëndësishëm. Arslan do në... Po.